programit soqëm, duke ju dëshiruar mirëseardhje dhe qaste të këndshme në manifestimin e 24 qershorit, ditës sonë kombëtare, pra ditës kombëtare të egjiptianëve në mballë Ballkanin dhe në çdo vend ku jetojmë. Për hir të muajit të shejt të Ramazanit, programin do ta hapim me një lexim të surës nga shoku ynë këtu prezent. Bismillahirrahmanirrahim. Selam aleikum. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم اللهم انت ربي لا اله الا انت لك اثني فانا عبدك وانا اهديك وهديك ما استطعت الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر المخلق ومن شر الغاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر الحاسد إذا حسد قل أعوذ برب الناس ملك الناس إلهي الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين صدق الله العظيم. Pra krahas urimit të 24 qershorit, ditës kombëtare të egjiptianëve në Ballkanik, ju urojmë një herët bashkësia nacionale e egjiptianëve të Kosovës në diasporë, ju urojmë edhe muajin e shejtë Ramazanit dhe agjëruesve agjërim të lehtë. Vëllezër dhe motra, ditën të cilën sot ne festojmë është ditë e shtrenjtë, sepse për këtë ditë dhanë mundin dhe djersën e tyre kohë të gjatë patriotër shuar të poplit tonë, pishtarët të cilët ndizën kandilit e para të fatit tonë kombëtar, duke e sakrifikuar jetën dhe familit e tyre vetëm e vetëm që dhe ne si popull të kemi identitetin tonë kombëtar. Patriotët dhe veprimtarët e lëvizjes sonë kombëtare egjiptiane, të cilët vuan themelet e para të identitetit tonë egjiptian në Kosovë dhe në Ballkan, e që disa frityre nuk gjende në mesin ton, vlen të përmenden emrat e tyre me plot respekt,
janë të ndjerët. Nazmia Rifi, Hysni Zemon, Arif Gara, Rahman Miftari, Vesel Kodrolli, Qerim Abazi, Bajrami Meri, Muj Qakoli, Ibish Bajrami, Imer Alia, Baca Mol, Bislim Abazi, Syl Keri dhe të tjerët, të cilët ndoshta pa qëllimi kemi haruar sot. A thua, a do t'jem të djen, a do t'mundemi që amanetin dhe porosin e të ndjerve të aqojmë në vend. Organizoni dhe bashkoni në të mirën e poplit ton e në të keqen askujt. Punoni për vetë vete, për identitetin e juaj, për fëmije tuaj dhe historinë e juaj shkruani ju, mos pritni të shkruan dikush tjetër. Kjo ishte motoja, amaneti dhe fjalet e të ndjerve sa ishin gjallë. E këto do të mbesin edhe pas vdekjes të tyre, sepse puna, veprimtaria dhe sakrificat tyre duhet të mbesin model dhe inspirim për udhëhecit të tanishëm dhe të arshëm të poplit tonë. Të ndjerët për herë do t'jenë në kujtime tona dhe kontributi çmuar i tyre do të shërbej si frymëzim më i mirë për ne dhe brezat e tjerë që do të vinë, duke mbjellë kështu ndjenjen e dashurisë ndaj çështjes tonë kombëtare. Njeriu që vdes me vete nuk merr asgjë, por njeriu që pas vetes lën vepra dhe ideale të mira nuk është i vdekur kurr. I përkujtojmë dhëmbje, por dhëmbjen ne do ta zbusim me punë. Lavdi i qoftë dhe Allahu i shpërbleft me xhenet të ndjerët. Qëllimi i këtij manifestimi të sotëm është bashkimi i të gjitha forcave politike, apolitike dhe individuale që maneti i të parëve tonë të forcohet në vazhdimësi për këtë lëvizje të madhe kombëtare egjiptiane. Ftoj që të merr fjalën kryetari i Bashkisë Nacionale të Egjiptianëve të Kosovës në diasporë, zotëri Eles Krasniqi. Pas shumë njëtë jemi. Motra dhe vlazër, mësafirë të ndëruar, unë e kërkoj falin nëse te proj pak, po e kremi foli pak, e unë edhe ma pak, e do t'jalshojmë rendin këtyne këngëtarëve që deri tash këndun, e posa qërisht këtyne që erdhin tash, që në ndërun shumë, ne juve dhe gjithë popullatin tonë, kuda që është, si në trojet tona etnike, ashtu në diasporë. Më lejoni, para se 2-3 fjalë t'i foli për këtë manifestim të sotrim, t'ju përshëndes juve gjithve. Sot, më të vërtet, na keni bo krenar, që populli jonë që ka ngel atje në trojet tona etnike, mos të andin vetën që nuk ka kush kujdeset për ta, që për mes kangës, valës, për mes ndimave tona humanitare, do të bëjmë atë që mundemi, që t'ja ljetojmë sa do kudo dhimbjet e tyne, vujtet e tyne, materiale, shpirtërore, e smundjeve të ndryshme, që gjithë kjo kontributi juj, tu në diaspor, të konkretizohet për mes format të ndryshme të ndimave që do t'i përcjellim në vendet tona etnike. E posaçërisht kam derin që t'i përshëndes sponsorët e këtij takimi, të cilët na mundësuan që ta organizojmë një manifestim kaq madhështor, të cilët nuk kursyn as mund, as mjete që t'i arrim këtij qëllimi. E në ratë parë janë ta muzikantë, edhe muzikanti jonë legendar, zoti Gazmen Drama, me kolegë, muzikantë të cilët deri tash ju relaksun, nuk po përmendim me emin, ju i njihni gjithë, po edhe sponsorët e familjes Krasniqi, të cilët na kanë mundësu, që sa do kudo buxheti i këtij manifestimi, jo vetëm që ky buxhet të shtohet dhe të organizohet ky manifestim, po të shtohet me një masë bukur të mirë materiale që të kemi mundësi
të ofrojmë popullatë të sonë atje ku gjinden, atyne të cilët kanë mas shumë të nevoj, mjetë bukur, solide, financiare. E si dhe mos e ndëroj Zotin Avdi Krasnishin, i cili përmes një sponsorizimi material dha në vlerë prej 2000 eurove. Po ashtu edhe vllau tjetër, Bashkim Krasnishi, përmes firmës cilën posedon këtu dhe vepron dhe jeton, bashketon, ka shprej dëshirën dhe i dorëzoi arkatarit ton një shumë mjeteve solide, për 1400 eurove, për citet edhe njëherë i shprehim falendrimet tona për zemërta. Po ashtu, dëshiroj të falenderoj biznismenet ton, afaristet ton, të cilët përmes firmave të veta, përmes afarizmit vetë këtu në diaspor, sigurojnë ekzistencën e vetë, edhe ata shprehin dëshirë që të na kontribuojnë me mjete pak a shumë modeste, për të cilat ne jemi shumë koshjend dhe i falendrojmë edhe njëherë zotri Bekimin, është prezent këtu, Bekim Nezirin, po, edhe studion Diamanti, cili është una përcjell neve këtu, dhe ka shprejt dëshiren që të japë kontribut çmuar në kësaj levizje, këti manifestimi, po ashtu edhe Nasër Morinin, i cili është tu i përgadit në skarë, gjithë ato shqim që ju ini të konsumu, edhepse është muj i shajt Ramazanit, ata të cilët nuk agjerojnë, kanë nevoj, si dhe mos familjarët, edhe ata e përshëndesim i cili ka ardhë sot falas të shërbejt. Për ditën kombëtare të gjithjanëve, unë veç ka ju lodhe, di që vetëm po shfryzoj rastin që gazmeni i cilë është i lodhën me kolegë, pushojnë pak, edhe pak në këtë intermesë dhe shfryzoj rastin pak të ju spjegoj pak për ditën ndërkombëtare ose kombëtare, si që qujmë ne, të gjithjanëve të Ballkanit, ditë të cilën ne shumë vjetë e kemi prit, dhe është në vitin 2013 me 24 qeshorë është aprovu. Kjo ditë ka do me thanje të madhe, tash nuk s'ju lodhe juve rreth se çfarë do me thanë kjo ditë, do të vjen koha që ju dhe fëmija ju do të njoftohen më mirë, por për ne është një ditë historike, një ditë që ne e kemi si ditë të shajtë, në kohën kur për herë të parë u formu shoqata e gjithjanëve në trojet evropiane, në trojet balkanike, në selinë e Ohër. Rëndësia e saj është tetë specifike, po mos ju markohen se sot përveç manifestimit që kemi, ju e shihni edhe vetë që kemi edhe një koncert humanitar që përmes kësaj forme ta e manifestojmë edhe festat, po edhe shfryzojmë rastin që përmes tyre festave të kontribuojmë në ofrimin e ndihmave popullatës e cila ka më shumë të nevojë. Nëse më lejoni, e di që ju meritoni gjithë ju përshëndes, po më lejoni pak një digresion të bëj këtu, që ti përshëndes disa musafir specifik të cilët kanë bo një rrugë gjatë, një rrugë mundimshme për me marë pjesë në këtë manifestim. E sidomos dëshiroj të përshëndes për zemërsisht kryetarin e shoqatës izvicjane nga Mali Zi, i cili ka bo shmos në këto vitet e mërgatë të sonë të cilët patën nevoj për ndimin e familjeve tona, cilat i ofrun ndimin matë madhe në momentet ma kritike, zotri Gjafer Brahimin, i cili ka bo shmos që kësaj popullatën e Mali Zi tja letësoj dhimje dhe vujtje. Po ashtu, shfryzoj rastin të përshëndesë patriotin ton, legendar, i cili me bashkësinë e vetë, shoqatën e vetë, nacionale të gjithjanëve në diasporë në Austri, bën çmos që jo vetëm e gjithjanëve të Kosovës, apo të Balkanit, po i ofron ndihmë
edhe gjithë popullatës në trojet tona etnike, pa marë parasysh nacionalitetin, përmes ofrimit të format të ndryshme, për të cilin ne jemi krenar me te dhe mburëmi. Shfrytëzoj rastin që edhe njëtë një njëftoj se patrioti jonë quhet Sadeddin Delia, për ata që se njojnë. Kam edhe shumë mosafir për mi përshëndet, po me një fjalë po i përmbledhi gjithë, e përmendi edhe kremin atë fjalin hymë se ne si Bashkësi Nacionale, e cila është e formuar për viti 2000, në këto trojet ku ne jetojmë në Mërgat, qëllimi jonë ka qenë që t'i forcojmë gjitha forcat politike dhe apolitike dhe individet edhe artistet tanë që t'i bojmë bashkë. Nuk ka mundësi që gjitha partit politike, gjitha forcat politike, që të bashkohen në një vend përveç këtë formë. Këtu jemi bashkë, këtu jemi vllazën, motra, shokë, miqë, qarana, sa të dush. Mirë po, në opcionet politike, çdo kush e ka drejtimin e vetë. Për atë Bashkësia Nacionale është e nevojshme të funksionojë në diasporë, sidomos në diasporë. Nështë është e nevojshme dhe trojet tona të funksionojë. Atje patën fillu me formu, por nuk di a funksionojnë si duhet. Por ne në diasporë kemë nevoj për një lloj tillë bashkimi të forcave tona politike dhe apolitike dhe ne kemi formu Këshilli Nacional në kuadrët Bashkësisë Nacionale i cili funksionon për mrekulli edhe pse me pak vështirësi në funksionimin e vetë për ata dëshiroj që ti përshëndes gjithë ata përfaqësues politik të partive të ndryshme politike që i kemi në Kosovë, sidomos partinë e parë e cila i ka përfaqësu egjiptian e Kosovës në Kosovë, përfaqësuesit e iniciativës re demokratike të Kosovës, IRDK, siç e dini, edhe një njoftum, pashtu shfrytëzoj rastin që ta përshëndes dhe përfaqësues e partisë sonë më të re, e cila mur rolin avangard në krizën më të madhe të popullatës sonë, Partinë Liberale Egjiptianëve të Kosovës, e cila është të bëjë çmos që përmes aktivitetet e veta dhe përmes ndihmës sonë të arrijë qëllimet që sa do kudo popullata jonë të prezentohet dhe të gjindet dhe të përfaqësohet ashtu siç e meriton në bazë të kushtetuesës dhe ligjeve të cilat janë funksionale. Po ashtu shfrytëzoj rastin ta përshëndes përfaqësuesit e Partisë Demokratike Ashkalive të Kosovës, të cilët po ashtu kanë barë mi veti barën e rënd që gjithë këty në popullatës, se edhe kjo popullatë e cila quhet me emrin Ashkali, ajo është jatë vllaznit ton, popullata jon, përse thirrën me një emër tjetër, ajo është diçka tjetër. Mi po ata vllaznin ton, miq ton, motra tona, edhe ata i përshëndes, edhe ata përfaqësues që kanë shprehë dëshirën dhe na kanë përshëndetur dhe na kanë nderu, i përshëndes përzemërsisht. Po ashtu edhe partin për integrimin e Ashkalive nga Kosova, edhe ata i përshëndes dhe i dëshiroj një bashkim sa më të shpejt ty në forcave të mëdha politike që edhe ne popullata e jonë në Kosovë ta nxënë vendin aty ku edhe meriton. Si edhe si mas numit, edhe si mas opcioneve politike, po edhe si mas fuqis politike e cila është e garantuar me kushtetut dhe me ligjet tona pozitive. Shfrytëzoj rastin ti përshëndes gjithë përfaqësuesit e shoqatave të ndryshme cilat funksionojnë në diasporë, këtu në Gjermani, në Zvicër dhe në vende tjera, në Austri e gjitha vende tjera, mos t'ju markohen në përshëndetje tona matë mëdha jonë që kemi marrë pjeshtu, jemi të organizum dhe po funksionojmë që sa do kudo po japim kontributin tonë, edhe të dëfremin këtë formë, të manifestojmë data tona transishme komtare, po edhe të ofrojmë në këtë formë ndihma humanitare atyne që cilët kanë mas shumë të nevojit. Nëse nuk e te prova, kërkoj falje, dëshiroj që ma shpejt ta përfundoj këtë fjalën hymse, edhe njëherë ju përshëndes, përzemërsisht, vetëm edhe një prezentim të shkurt, nuk kem nevoj në të reklamomi, se zakonisht patriotet nuk lavdohen edhe nuk kanë qef mu reklamu. Mirë po, e kam për obligim, në kanë obligu, që ta prezentoj Këshillin Nacional të Bashkësisë Nacionale këtu në diasporë, e cila funksionon, edhe po bënë qmos që popullatën ta lënë të bashkum të funksionoj edhe të ofron ato që ka nevoj edhe si duhet.
i thras gjithë antarët e këshillit nacional që këtu bashkarisht të takomi ose të dalim në një fotot përbasht që ju t'i njihni cilët janë ata edhe ata cilët kanë pas obligim që të vinë sot edhe nam kanë prezentu, nam kanë lajmëru si nuk përshka që objektive s'kanë mund të mi marrë pjesë i përshëndesim. Hajde urnoni. Bon, s'ka problem. Nuk po i prezentoj me emna, nuk ka nevoj. Meran si është organi, që të funksionoj organi edhe kjo këshill i cili ka bosë qmos, që ju të jeni këtu edhe të funksionoj në atë formën ma adekvate. Edhe njërë t'i përshëndesim. Faleminderit, ju faleminderit shumë. Edhe pse nuk deshta me vazhdu, po që e më detyrun pak të adjen, kanë drejt, e kom një plak këtu, një veteran, për cilin e na kemë shprejt dëshirin që ta respektojmë, ta nderojmë edhe dhe ta nderojmë, gjitha ata që i mëritojnë, po nëse mundet, me ardhë mi, nëse s'mundet, që api këtu i të përshëndesim, Zotri Isuf Garen, veteranin e Levizje Sonë ndërkomtare e Gjivxjanëve, Kosovës. Faleminderit. Ekrem, urna. Prasish për shifni veterani Levizje Sonë Komtare, inderuar e i baca Isuf Gara, do t'i përshëndet me disa fjallë. Selamu alekum, motra e vlazen, mirë se këni anë këtë të bimë këtë ditë madhe, ditë bajrami, festë, e historike dita e janë që e kemi formu këtë dit edhe pse i lasëm edhe pse plak edhe i smut po ata të shirë që përshëndes na plesht se e mikon kem punu ja u kem qelë rrugën me jetës për para sot i kini kushnet e mira edhe pse e mi lodhë, edhe pse e mi plakë, letë jetë koha në tri, në rini, hecni për para se për veti e për thmit ju këni. Trive ju kësha premtu që të mësojnë, shkojnë për para me shkollet, hecin për para, mos tjesin su kur na pleqë që mi vetë, kem punu punë të qia, punë të trona, e ju bonu inteligent, mësojnë, hecni për para. Edhe një porosi e kom se është Ramazan, e poja boj përhaj Ramazonin, e ishala keni dëshirë edhe ju, që keni? Unë që ta shumë konë, Kosovë kom nejtë një avë ditë. Atje e kanë hapë një kuhinë për fukaralak, bashkë ndugojnë e këti e lezit. Sotë Bajram, aj që ka Rahmet? Me bo Rahmet, une e kom qu një bakshish dvogël, po bakshish shumë i vogël, po mdo këtë mu se s'kom pas mundësi ma shumë, po ashtu një miki jemi, vlovi krus të jemi, e sa të kurti, kushen që? I ka qu 250 euro sadako për ata që s'kan me hongre me pijetin atë kuhin. Po e falenderoj në atë gura tje se ka pas kërkush me bërshë. Në tonë kemi me hongre, në tonë kemi me pi, në tonë kemi të natë mirat e zotit i kemi. Veçvaloj që akum paone në ata fukaralak, vishin me të konta me morë, që ta qka
Unë për veti I kom bler 250 euro materiale I kom qumë kuhin atje. Kush shkon? Kush është prej peje? Qa e që shkon? 10 euro. Bler material e I qënë aty në kuhin. Ata që kanë ferizojt, edhe atje janë qëllë, edhe në Prishtin janë qëllë ato kuhinat. Atje ku janë ngatë, që ata kujshi, le qojnë Prishtin, le qojnë ferizaj. Ta që kanë pes, I kanë kushtet. Mirë është me I një mudi kujna se borë ku shprasë, tana tana veçvala nuk ka dherë. Boni me rahmet, boni me rahmet, boni me rahmet. Është muaj I mëshirës, sadakas. Kush ka, kush mundet, boni me rahmet. Që kaqë, ju falenderoj. Edhe njerë e falenderojnë zotërinë Subgarën, edhe në emin t'juje, po ashtu I dëshroj shëndet edhe jetë gjatë, edhe mujën e Ramazanit e ka lohtë sa ma letë. Po shvizej edhe pak masi mora fjallin, vetëm pak harova me qëllim, nuk deshta me hi, deshta me bo një paus, po sigurisht ju nështaj një dhe t'lodhun, se këni qenë sigurisht në për banketet mramshme edhe I një t'lodhun, po së do t'ju marrë shumë ko, vetëm t'ju spjegoj pak se në vitin e kalumë, me në insistimin e vërpintarve tonë, partive politike atje dhe organizatorve të ndryshëm, insistun që të hapit iniciativa për përgatitjen një simboli kombëtar, I cili do të na prezenton si popullat e veçantë në Trojet Ballkanike, edhe ne pastë mundësinë edhe rastin që ne përmes gjitha përfasive të ndryshme, shoqatave, partive politike të në Trojet Ballkanike, që në Ulqin, vitin e kalumë, u mbajt një kongres I Unionit Ballkanik dhe aty shfryzum rastin atë kongres që të bëhet përzgjedhja këtij simboli. Kurse në një kuvend solemn në Prishtinë me 24 qershor vitit kalum është aprovu dhe është bërë shpallja e këtij simboli cilin po e shifni. Është një simbolik shumë specifike për cilin nështa duhet me fol me orë tana edhe është pak. Se nuk e njohin mirë, vetëm ata që meren me heraldika dhe me simbolikat ndryshme e kuptojnë. Mirë po do të kemi ko mundësi në rastet tjera për me shkrimeve tona në shtyp, në mjetet tjera të informitit që mos t'ju ngarkoj juve edhe njerë ju përshëndes, falimderit.